Përshëndetje nga studia e lajmeve të dashur teleshikues të televizionit 3, si zakonisht do të japim edicionin informativ. Sot në lajme ndër të tjera do të keni mundësi të përcjellni aktualitete që kanë të bëjnë me vendin tonë. Më shumë se 20 tabela janë ndryshuar në Maqedoni, në të cilën shkruante okupator fashist bullgar dhe se bullgarët nuk janë fashist, por miq të tanë, deklaroi kryeministri Zoran Zaev në një intervistë me agjensinë bullgare BGNS. Zaev tha se gjatë luftës së dytë botërore, bullgarët ishin administratorët në fillim, por më pas u bashkuan me frontin antifashist dhe ushtrin bullgare dhe maqedonase së bashku çliruan Krivapalankën, Kumanovën dhe Shkupin, transmeton portal.mk. Kishte një administratë në atë moment, në fillim, pastaj Bullgaria u ngrit së bashku me antifashizmin, luftoi për liri, për demokraci dhe për çështje pa diskutim tjerje të frontit antifashist. Ushtrit bullgare dhe maqedonase çliruan territorin Krivapalank, gjithashtu rajonin e Kumanovës dhe Shkupit, dhe kjo është një pjesë e bukur e historisë sonë, tha Zaev në intervistë. Kreu i Maqedonisë së Veriut tutje u shpreh se politikantët nga ish Jugoslavia i mbajtën bullgarë dhe maqedonasit të ndarë. Është detyrim i gjithë qytetarëve, kurse mbi të gjithin e politikantëve, t'i afrojnë popujt tanë më afër, sepse ata u mbajnë larg njëri tjetrin për shumë vite nga qeveritë të ndryshme, veçanërisht në kohën e ish Jugosllavisë, thotë Zaev për BGNS. Lufta antifashiste është në thelbin e shtetit modern Maqedonas dhe në atë luftë ne kemi luftuar kundër atyre që ishin në anën e fashistëve, thot presidenti i Maqedonisë së Veriut Stevo Pendaruski. Kreu i shtetit në një intervistë për Deutsche Welle thosë se mosmarrveshja maqedone-bullgare mund të zgjidhet vetëm nëse respektohet vazhdimisht dinjiteti i popullit maqedonas dhe atij bullgar, si dhe duke shmangur grackën e rrezikshme të revizionit historik që bazohet në qëndrimin politik në vend të fakteve, transmeton Alsat. Ministri i Drejtësisë Bojan Maričić në fjalimin e tij të mbajtur në webinar Ndryshime dhe plotësimin të kodit penal të Maqedonisë së Veriut, zgjidhje për përforcimin e sigurisë të gazetarëve, tha se ministria veç më ka filluar procedurë për përgatitjen e kodit të ri penal, në të cilën do të përfshihen edhe veprat penale me të cilën do të ngrihet niveli i mbrojtjes së gazetarëve dhe punonjësve mediatik, informuan nga Ministria e Drejtësisë, shkruan portal.mk. Për përpilimin një teksti cilësor të ligjit nga kjo ministri, veç më kanë mbajtur mbledhje me përfaqësuesit e gazetarëve dhe shoqatave të gazetarëve, përfshirë edhe shoqatën e gazetarëve të Maqedonisë dhe sindikatën. Kuptohet se propozimet e tyre janë të mirëseardhura, sepse vetëm përmes dialogut të hapur pikërisht me gazetarët do të mundemi që të sjellim ligjin të ri, i cili do të mbrojë plotësisht që ka kryen lirshëm punën e tyre të përgjithshme, ndërsa të gjithë ata do të tentojnë që t'i frikësojnë apo t'i sulmojnë gazetarët në mënyrë fizike apo verbale, përkatësisht punonjësit mediatik, të dënohen në mënyrë rigoroze, potencon Maričić. Këto ishin më të reja që kanë ndodhur në vendin tonë. Lajmi do t'i vazhdojmë me aktualitete që kanë të bëjnë me rajonin tonë. Këshilli i Komunës së Dibrës nesër do të mbajë seancën e saj të rregullt të 42. Sipas të rendit të ditës, në seancë pritet që të miratohet raporti për realizimin e buxhetit të Komunës Dibër për vitin 2020, kuartali i tretë. Gjithashtu në renditet do të jetë edhe projekt buxheti i komunës për vitin e ardhshëm, propozim plani për ndryshimin dhe plotësimin të planit gjeneral të qytetit të Dibrës, si dhe propozim vendimin për miratimin e planit nga karakteri detal për komunën katastare 19. Këshilli sipas tesës do të sjellë informat edhe për tarifat e reja për furnizimin me ujë, si dhe për tejkalimin e ujërave të zezë. Në rendite janë edhe disa pika të tjera që janë në kompetenca të Këshillit. Qeveria në mbledhjen e fundit ka sjellur vendim për ndarjen e mjeteve nga programi për urbanizëm për donacione kapitale. Qeveria për këtë vit nëpërmjet Ministrisë për Transport dhe Lidhje ka ndarë 46 milion denar për realizimin e disa projekteve. Për komunën Qendër, Çupi janë ndarë 4 milion denar.
Përfaqësuesit e komunës Qendër Zhup sot informuan se bëhet fjalë për mjetet të cilat do të shfrytëzohen për sanim dhe asfaltim të rrugës Qendër Zhup Krastra i Levs, respektivisht tek fshati Bajramovc. Po i njëjti burimi informoi si ki projekt ka domethënie të madhe për këtë aks rrugor për komunën Qendër Zhup, pasi që ky aks rrugor ka një frekuencë të madhe, por ka edhe probleme me rrugën. Komuna Qendër Zhup informoi se projekti për këtë aks rrugor është siguruar nga pushteti vendor. Pushteti vendor i komunës Mavrovo-Rostush vazhdo me realizimin e projekteve në sferën e infrastrukturës. Dje dhe sot realizohet projekti për asfaltimin të qendrës të fshatit të Rostush, fshat i cili faktikisht është edhe qendër administrative e kësaj komune. Kryetari i komunës Medat Kurtovski deklaroi se bëhet fjalë për projekt shumë domethënës me të cilën tashmë qendra e Rostushës ka asfalt të ri. Gjithashtu, pos asfaltit të qendrës realizohet edhe asfaltimi i disa rrugëve në Rostush. Për shkak të asfaltimit sot nga ora 9 deri në orën 18 do të kenë ndalesë në komunikacion në pjesët tek posta deri tek xhamia e Rostushës. Kryetari Kurtovski tha se aktiviteti ishte paraparë me planin vjetor për realizimin e projekteve nga sfera e infrastrukturës rrugore. Sipas tij, si qendra ashtu edhe rrugët e saj në Rostush kanë dëmtime të shumta dhe sanimi dhe asfaltimi ishin të tjetërsueshëm. Gjatë vitit 2020 janë realizuar shumë projekte në sferën e infrastrukturës rrugore në disa fshatra si në rajonin e Rekës ashtu edhe në të Mavrovës. Nesër në Qendrën për Kulturë në Dipër do të mbahet edicioni i 10 i festivalit për fëmijë Bilbila te Korabit. Ky festival ka ngjall një interesim të veçantë si nga publiku dipran ashtu edhe më gjerë. Në këtë edicion do të marrin pjesë 13 interpretatorë të rinj, respektivisht fëmijë, të cilët do të paraqiten me këngë për fëmijë. Drejtori i Qendrës për Kulturë Zinçe Mimidinoski, njëherë dhe drejtori i festivalit, na informoi se ky edicion do të mbahet në kushte që duhet të respektuar masat qeveritare për mbrojtjen nga COVID-19. Ky festival ka përkrahje nga Ministria e Kulturës së Maqedonisë së Veriut, tha Mimidinoski. Dje u luajt gjerëja e 13 e Ligës së Dytë Futbollistike e Perëndim. Futbollistët e klubit Dibran Korabi mundën ekipin e Vardarit nga Forina. Sipas udhëheqësit të Korabit, Korabi fitoi këtë ndeshje me rezultat 1-0. Gjithashtu, klubi futbollistik Dibran tregoi lojë të suksesshme në këtë ndeshje, ndërsa golashënues ishte Trimi Ambari, i cili shënoi gol në minutën e 41. Në xhiron e ardhshme, klubi Dibran të shtunën në stadiumin e qytetit do të presë ekipin e Veleshtës. Shikues të respektuar, ky ishte tëra që kishim përgatitur për këtë edicion informativ. Ju falenderoj për vëmendjen, ju uroj shikim të këndshëm, bashkë mirupafshim.